Qyteti antik i Bylisit është një nga destinacionet më të rejse të turizmit kulturor në qarkun e Fierit. Të shumët janë vizitorët, veçanarisht turistët e huaj, të cilët e kanë frekuentuar parkun arkeologjik në këtë periudhë të vitit. Ciceroni i parkut Nexhmi Sulaj na tregon se përmirësimi i infrastrukturës rrugore e ka rritur ndjeshëm numrin e vizitorëve të huaj, më së shumti nga Europa. Vizitorët janë të interesuar për të parë në afër se si ka qenë arkitektura, si ka qenë e kaluara e Ilirëve. Edhe them të drejtën, këto dy vitet e fundit, po më shumë këtë vit se është rregulluar edhe infrastruktura, ka filluar të rritet numri i vizitorëve. Nëse e krahasojmë me vitin e kaluar, periudha 3 muajore e vitit kaluar me këtë si vjet, ka 300 vizitor më shumë deri tani. Brenda qytetit antik ka shtigje interesante ku një prej tyre të çon në drejtim të një mbishkrimi në shkëmb, i cili flet për një vend ende të pazbuluar nga historianët dhe arkeologët. Realisht është një mbishkrim që njihet si mbishkrimi i Mark Lolianit, i cili ka qenë veteran romak që ka jetuar në Bylis edhe me shpenzimet e veta bashkë me veteranët e tjerë ka ndërtuar një rrugë që të çonte nga Bylisi në një vend të quajtur Astacia, që edhe sot e skadite nuk e zbuluar se çfarë ka qenë një ur, ka qenë një qytet tjetër, është enigmatike deri sot. Sipas përgjegjësit të parkut arkeologjik të Bylisit, ndërtimi i rrugës së re ka lehtësuar lëvizjen e vizitorëve, po ashtu në zonë zhvilluar dhe agroturizmi, i cili mundëson edhe qëndrimin e vizitorëve. Kemi parë vizitorë të vendeve të ndryshme, të cilët e vizitojnë për herë të parë dhe janë tepër të kënaqur nga kjo rrugë. Edhe ne që jemi këtu që punojmë, na e ka bërë shumë të lehtë punën, komunikimin dhe vëmë re që na vitin vit këtu do rritet numri i vizitorëve. Në 3 muajt e parë të 2024-s, qyteti antik i Bylisit ka njohur një rritje të vizitorëve të huaj, të cilët largohen me përshtypje mjaft të mira, thon specialistët e parkut.